të lëqohet bashkullimi me Maqedoninë, Shqiprinë, Turqinë, Kroacinë. Të gjitha këto aktivitete i kanë kontribuar për njësimit të cilësisë në shkëmbimin e informacioneve dhe praktikave rreth për parë i në kërpëzuar një klimat të parë të krimit, me kërkesën e përgatuar nga zyra për gjithë krye prokurorët. Dhe nga të gjithë ju që keni bërë karierë brenda sistemin apropiat, t'ju afroni ndihmë nevojshme për shtetit me mandat filozof, në mënyrë që ata brenda një periudhe një vjeçare të jenë të gatshëm për të përfitim programin për trajnimin filozof në Akademinë e Tiranës. Në këtë vit nga të gjithë prokurorët të shtetit, pres angazhim maksimal në luftën kundër sfidave kryesore, siç janë krimi i organizuar, korrupsioni në nivel të lartë, terrorizmi, krimet e luftës dhe në veçanti vrasjet e pandriçuara të figurave publike para, gjatë dhe pas luftës. Duhet të ndjekim të gjithë kryesit e veprave penale, që deri më tani i kanë ikur drejtësisë. Ata duhet të identifikohen, hetohen dhe ndeshkohen në përputhje me ligjin. Ky është prioriteti i ynë në vitin 2018, sepse këtë e kërkojnë viktimat dhe familjarët e tyre, këtë e kërkojnë edhe qytetarët të vendit tonë. Prandaj, ne duhet të i adresojmë këto shqetësime në drejtim të zbarjes se këtyre rasteve të ndjeshme. Sfida që ka Kosova në zbulimin dhe ndëshkimin e këtyre veprave penale do të na përcjellë edhe gjatë procesit për liberalizimin e vizave dhe integrimet evropiane. Duhet të kemi të qartë se integrimi i vendit tonë në familjen e madhe evropiane do të jetë i vështirë pa pasur rezultate konkrete në ndjekjen dhe ndëshkimin e këtyre krimeve të rënda. Roli i sistemit prokurial në rritjen e efikasitetit në ndjekjen e këtyre rasteve është vendimtar. Prandaj duhet të jeni jashtëzakonisht efikas dhe proaktiv në trajtimin e këtyre rasteve.